Është krijuar në Lezhë Këshilli Vendor për Sigurinë Publike. Në mbledhjen e parë konstituese të këtij këshilli, ishin të pranishëm të gjithë aktorët lokal të përfshirë në këtë strukturë, ndërsa qëllimi I punës është rritja e sigurisë publike si një organ këshillimor në bashki. Kryebashkiaku I Lezhës Perindrev u shpreh se siguria publike është një problem sensitiv, ndaj duhet bashkëpunimi të gjithë aktorëve për të arritur rezultate pozitive. Siguria publike është një problem sensitiv në Shqipëri, po dhe në gjithë botë. Kudo ka vëmendje të veçantë, sepse është fundi-fundit është një keqe në trupin e një shoqërie, ku për masat e kësaj të keqe duhen shërbim. Policia është edhe është instrument shumë e rëndësishëm, por kur nuk do të ketë efekt. Dhe ky këshill, fundi-fundit, fillon dhe korrekton një koncept I cili është ngatruar me dashje nga politika shqiptare për vitesh dhe vazhdon të ngatrohet. Nuk e di arsyen pse, por vazhdon të ngatrohet. Nëse nuk funksionon institucione, nëse niveli I korrupsionit është I lartë, nëse investimet publike mungojnë, nëse ndërgjegjësimi qytetar nuk ekziston, nëse bashkëpunimi nuk ekziston ku secili të bëjë punën e vet, dhe të ndihmoj policinë e shtetit me kryerjen e detyrës, nëse dikush nuk mendon se siguria e atij është çështje e atij pikë parë, pastaj e organeve zbatuese, kjo nuk bëhet. Në të njëjtën linjë ishte edhe drejtori I policisë vendore në Lezhë, Zeflaska, I cili tha se policia ka të pamundur të prodhoj siguri pa bashkëpunimin e institucioneve të tjera. Policia shtetit është një nga institucionet kryesore të sigurisë në vend. Dhe drejtoria vendore e policisë së bashku me strukturat vaste të saj është një institucion kryesore të sigurisë në qarë. Por dhe ishte pa mundur që ne të mendojmë që ne jemi të vetëm që të prodhojmë sigurinë dhe të garantojmë sigurinë, nëse nuk do të kemi bashkëpunim dhe mbështetje me institucionet e tjera shtetërore, por jo vetëm, dhe të struktura tjera jo shtetërore, sepse të gjithë duhet kontribuojnë për sigurinë. Janë shumë institucionet që prodhojnë sigurinë dhe duhet të afrojnë qytetarëve sigurinë, sigurisht në fushën për kacën, si këtë jam edhe të specializuar. Në dhe është e do mëzdoshme një bashkëpunim edhe me I fryqëm në tarpën, me qëllim që qytetarëve të afrojnë nivelin në negoqën të sigurisë publike. Këshilli Vendor për Sigurinë Publike është një forum I përbërë nga të gjithë aktorët vendor, institucionet publike, OJF-et, grupet vendore të interesit dhe qytetarët.